Në mbledhjen e kuvendit zgjedhor të organizatës komunale të pensionistëve dhe invalidëve të punës në prizren sot prezentuan ministri i punës dhe mirëqenies sociale Arbana Brashi, zëvendës ministri i kësaj ministrie zotëria Hasan Hasani dhe stafi tjetër ministror. Po kështu ishte edhe kryetari i pensionistëve të Kosovës Shaban Kajtazi, përfaqësues të Kforit Turk dhe përfaqësues të organizatave të pensionistëve nga shumë komuna të Republikës. Në këtë kuvend, ministri Abrashi ka theksuar se tashmë jemi duke punuar shumë pikrisht me shtresën e pensionistëve dhe mendojmë se ende do të vazhdojmë të punojmë me shumë këmbgulësi për pensionistët që të kenë një pension më të dinitetshëm. Tashmë kemi bërë disa hapa në këtë drejtim, jemi duke rishqyrtuar dhe faktin e trusit dhe po kështu po punojmë për punime javore dhe në dy skema të reja pensioniste, pra jemi duke punuar në skemin e pensionistëve familjar dhe atë të invalidëve të punës dhe me angazhime tjera në të mirën e pensionistëve, ka theksuar ministri Abrashi. Kemi pensione le të themi pak më dinjitoze, pak më të mira, por kjo nuk na bën që ne duhet ndalojmë edhe me kaq të mbyllim misionin tonë. Një lajmë i mirë është që tani, para disa jave, kemi fillu edhe dy skema të reja pensionale që përmirësojnë mirëqenien edhe t'jujën, po edhe qytetarëve të Kosovës, familjeve të Kosovës, që janë pensionet invalidore të punës edhe pensionin familjar që ka fillu së aplikuare. Ne mendojmë që këto pensione, këto skema të reja, menaxhimin më të mirë të avancojmë çdo ditë e ma shumë njërë që të ketë edhe ngritje të pensioneve. Ne kemi bërë disa kursime vitin e kaluar, gjithë jeni të njoftuar, posa qërësh për ata që nuk kanë jetu ose nuk e meritojnë dhe themi, sepse ligjë është shumë i sakt kur vjen se kush mundet me marë pensionin. Me ndojnë që me këto kursime, edhe me një reformë cilën veç jemi duke bisedu me përfaqësuesit e Jugut Prishtinë, të rrisim edhe të forcojmë më shumë bazën financiare. Pensionet invalidore të punës, pensionet familjare, edhe një pension që fillojnë për një 2-3 javë, është pensioni paraplegjik dhe tetraplegjik, është për personat me aftësi kufizuara. Ne veç hyjmë me një bisedë për një reformë më të thellë sa i përket financave të pensioneve. Sepse po mendojmë se pensionet si tilla veç janë mirë të futen në binar, ideja jonë dhe sfida jonë e arshme është me gjithë qëndrushmëri më të mirë të financave dhe i kemi disa ideja. Ndështëta me ndëru pak atë formule në trusit, ndështëta me shtu pak më shumë jetë, po jonë tema cilat jemi duke diskutu në baza dhe temi javore, edhe besoj që ajo është funksion të një mirëqenie më të mirë për gjithë pensionistat. Kurse kryetari i pensionistëve të Kosovës Shaban Kajtazi dhe njërë ka falendruar hapat konkret të cilat i ka marrë, tashmë qeveria për të shijuar një jetë më të mirë dhe më të dinjitetshme për të gjithë pensionistët e Republikës Kosovës. Ne këtu kemi qenë edhe jemi për të përmirësuar pozitën e pensionistëve të Kosovës. Aq sa mundëm edhe aq sa na lejohet, si tha ministri, pejmetave financiare edhe kushteve tjera. Në 3-4 vjetët e fundit jo në bo ndryshimet më dha, por a kemi arrit qëllimin atje ku të mendojmë ne endë s'është arrit. Do të punojmë në atë që t'i kthejmë dinitetin e pensionistëve me ndihmën e ministrit i cili ka bërë shumë gjatësoj për juve. Është miratu ligji, ka fillu implementimi ti, ju informuë edhe zbatohen ozimet administrative, është bërë kategorizimi, tani ka fillu skemat për shfryzues të pensione familjare dhe invalid të punës dhe jemi në rrugë për përmirësim të pozitës pensionistëve. Sigurisht ka vrejtje të pensionet familjare edhe të invalid të punës përshkak të lartësisë pensionit që realizojnë, por besoj që gjithë një do tjetë në përmirësim e sipër. Kurse kuvendit zgjedhor organizatës komunale të pensionistëve dhe të invalidëve të punës në prizren ka rizgjedhur me vota unanime për kryetar të organizatës Musa Jurganxhiun, kryetari i deritashëm, ku me këtë rast kryetari i komisionit propozus Avdi Muçaj tha se Musa Jurganxhiu ka sakrifikuar shumë për pensionistët të Prizrenës. Po kështu janë zgjedhur dhe ekipet të tjera në brenda kësaj organizate dhe së fundi, kryetari i rizgjedhur Musa Jurganxhiu ka falendruar të pranishmit për besimin e dhënë dhe ka falendruar të gjithë ata që i kanë kontribuar kësaj organizate, këtu veçanërisht ka falendruar edhe Kforin Turk që ka bërë mbi 40.000 vizita falas për pensionistët. Dresa kryetari i pensionistëve të Kaçanikut për Kforin Turk ka ndarë edhe një mirënjohje.